Pas triumfit të arritur në pjesën më të madhe të ndeshjeve të kampionatit, Beslidhja në basketbol për meshkuj ndali ritmin për Ballkamzës. Në përballjen e pasdites të së premtes, e cila ishte ndeshja fundit e kampionatit, Beslidhja humbi me rezultatin 96-87, por vjen që truaj vendin e parë në rënditje për të bërë gati për ndeshjet e play-offit. Beslidhja Frim Bilalit arriti të fitojë vetëm në periudhën e fundit me rezultatin 32-23, ndërsa periudha e parë u fitua nga Kamza me rezultatin 26-16, e dyta 25-17 dhe perioda e tretë u mbyll në barazim 22-22. Kjo ishte ndeshja e fundit e kampionatit dhe Lezhianët tashmë po përgatiten për ndeshjet e play-offit me bindjen që do triumfojnë dhe të dalin kampion. I krijuar 2 vite më parë, ekipi i basketbollit për meshkuj në Lezhë ka një rezultate pozitive, duke mbështur ekipe me emër si Vllaznia, Teuta e të tjerë.